Edhe kjo në fakt ishte videoja se i takon pikërisht fitores italisë. Megjithatë, ka diçka interesante që dua ta diskutoj me Klodianën, fill pasi të ndjekim kronikën se cila është kombëtare që konsumon më shumë ushqim. E shohim bashkë. Dhe me Klodianën, okej. Mirë, shumë faleminderit. Faleminderit shumë. Okej. Shohim pa kronikën e Belgjikës me Portugalin sot dhe kthehemi prapë në studio. Të ngjarën jashtë loja.